Alianca për Shqiptarët akuzon pushtetin për largimin e Gruevskit nga vendi. Lideri Aliancës për Shqiptarët, Zjadin Sela, kërkoj të Kryeministri Zaev të dorhitjet bashkë me zgjedhjet presidenciale të organizohen zgjedhjet të parakoshme parlamentare. Qeveria dhe Kryeministri duhet të mbaj përgjithsi dhe të japë doreqe dhe me njerë sa më shpet tjep të mundur të kryohet qeveri ekspertësh të cilët detyrë kryesore do të kenë pastrimi nga elementet korruptif në në influensë politikës të gjithë atyre që përbëjnë sistemin e drecis dhe të gjyqësis dhe bashkë në zgjedet presidenciale të organizohen edhe zgjedet të parakoshme parlamentare. Lëvizja Besa në dyshimet, Gruevski i ku apo u largua me ndimën e pushtetit. I ku apo Gruevski u ndimua që të ikë, apo u lejuan nga ana e institucionesve shtetërore pra organeve që janë më përgjetjas për faktin që Gruevski të mos jetë në Budapest, por në Shutk. Pohoj Fadil Zendeli, deputeti Lëvizjes Besa. Bashkimi Demokratik për Integrim hodhi poshtë akuzat ndaj tyre se janë të përfshirë në largimin e Gruevskit nga vendi. Deputeti Artan Grupi akuzat ndaj subjektit të tij i quajti produkti mendjeve të prishura të opozitas. Ministria e Drejtësisë ka filluar procedurën për ekstradimin e ish kryeministrit Nikola Gruevski nga Hungaria në Maqedoni. Kryeministri Zoran Zaev pret që shteti hungarez të veprojë si një shtet me vlera evropiane. Kemi vepruar në bas të obligimeve tona si pas ligjit, kërkojmë që të ekstradohet gruevski në shtetë. Sigurisht që nga Hungaria si vend evropian, presim që të tregoj shembul që nuk do të mbroj kriminel që kanë bërë krime ndaj qytetarve. E themi publikisht se e kërkojmë ekstradimin, sepse cili do jetë motivi jonë si shtetë jo antarë kundrejt një shtetë i evropian që mbron kriminel, në kundrështim me praktikat nëndërkomtare për luft kundër krimit, deklaroj Zoran Zaev, Kry Aktin e ikjes së Gruevskit za e fequajt i akt qytar duke i kujtuar deklaratën e ti, kur Gruevski kërkonte që të dënohet a i dhe jo qytetarët e përfshirë në zhvillimet e 27 prilit. Zaevi hodhi posht akuzat se pasikje së Gruevskit nga shteti ka marveshje mes të aratisurit dhe pushtetit. A i gjithashtu theksoj se pohetohet procedura se si Gruevski ka arritur të shmanget policisë, duke hedhur poshtë të gjdo akus për mos veprim të policis. Vëmërot e pëmëneja për, për gjecin për aratisje në Nikola Gruevskit nga shteti e hedhin të kjeveria dhe si që juajnë ata gjukatat e kapuran nga politika. Partia e ish Kryeministrit Gruevski kërkon dorhetje e Kryeministrit Zaev dhe Ministrit të Brenshem Oliver Spasovski për përndjekjen politike që po i bëhet kryetarit të nderit.